Deputetja socialista Olta Gjaçka e konsideron të konsumuar çështën e mandatit të saj. Ajo interpretoi ndryshe nga opozita vendimin e gjykatës kushtetuese. Kuvendi s'ka çfarë voton fare për mua personalisht, sepse çështja ime, gjykata kushtetuese e ka pasur, e ka shqyrtuar dhe me vendim e ka pushuar. Jo. Sot këtu duhet të votoni për diçka krejt tjetër, që në fakt është shkalla e sovranitetit të parlamentit dhe liria e votës të çdo deputeti. Deputetja socialiste fasa s'ka votuar dhe s'ka influencuar në marrjen e statusit të investitorit strategjik nga ana bashkëshortit të saj Artan Gaçi. Pra as un, as ne, as bashkëshorti im, as nga shteti nuk është dhënë as pak asnjë status ekskluziv, por tërësisht ligjor si dhjetra e dhjetra si përmarrjeve të tjera, si përmarrjes ku im shoqë është pjesë me një investim 100% privat. Në lidhje me mandatin e Gjaçkës, në kuvend të depozituan dy raporte. Ajo opozitës kërkon ndërgimin e çështës në gjykatën kushtetuese, ndërsa ai socialistëve që të votojnë në seancë plenare nëse çështja do të kalojë apo jo.